Por çdo gjë me rregull dhe në mënyrë strikte. Kjo është pak a shumë e gjithë panorama dhe prandaj menduam që ta bëjmë në këtë formë, që të na ndjekin njerëzit dhe që të kemi mundësi t'i përgjigjemi pyetjeve tuaja, të cilat duhet të jenë vetëm për këtë temë dhe për asnjë gjë tjetër. Kjo nuk është konferenca e vitit të ri, nuk është as konferenca e zgjedhjeve të reja, është konferenca e komunikimit me publikun për një hall shumë të madh të përbashkët të qeverisë edhe të publikut, që është hapësira publike, që është prona dhe pacënueshmëria e trupit plot hire të Shqipërisë, nga lloj-lloj aventurierësh dhe nga lloj-lloj karagjozësh që duhet të tërhiqen në pozicionet e tyre dhe të bëhen njerëz normal. Kjo është konferenca, kështu që për këtë pyetjet dhe nuk do mund të marrim pyetje nga të gjithë, kështu që të fillojmë edhe me pyetje vetëm për këtë. Asnjë pyetje tjetër nuk merr përgjigje, kështu që as mos e tentoni fare. Dhe kur nuk e tenton Elia, ju të tjerët e kuptoni vetë që s'keni shans.